Lëvizja vetëvendosje mbajti tubim me qytetar të Gjilanit. Si në asnjë tubim tjetër të kësaj fushate, drejtuesit e vetëvendosjes u shprehen të bindur për fitore. Lideri këtij subjekti Albin Kurti ftoi qytetarët që më 8 qershor ta votojnë vetëvendosjen për t'ia kthyer Republikën qytetarëve. Ana Morovën e kanë lënë si zorçorre, po me 8 qershor këtë konjunkturë politike na do ta trajtojmë si zorçorre edhe do ta bëjmë operacion një herë për gjithmonë prej skenës politike kosovare. Komunës Prishtines ja hoqëm isën dhe ja vëmë komunën qytetarit, thoqit duhet ja heqim Kosovën nga dora, që ja japim isën dhe t'ja kthejmë Kosovën e Republikën qytetarëve nga në tërë. Lideri vetëvendosjes Kurti kritikoj PDK-n dhe LDK-n. PDK-ja e LDK-ja, atin që dalojnë? Dalojnë si operacioni me anestezion edhe si operacioni pa anestezion. Këtë PDK-s të atë pojnë operacion panis nësë. Këta e pojnë operacion buqetin e shtetit. Njërin nga drejtuesit e vetëvendosjes dhe njëherë shkryetari Prishtinës, Shpend Ahmeti, tha se me 8 qershor dhe të afestojnë fitore në vetëvendosjes, me kryeminister Albin Kurtin. Një sondaj që është po prej disë organizatave jo qeveritare për varuna, të cilat thonë se subjekti ma i preferuar në Kosovë është lëvizja vetëvendosje, dërsa lideri ma i preferuar Albin Kurti. Pas Gjilanit, aktivitete parazgjedhore, vetëvendosje mbajti edhe në Kamenis dhe në Vëbërt. Po je Shpendi e përmendi sondajin, për cilin sondaj po fletë? Besoj që janë bërë disa sondazhe kohëve të fundit, të cilat lëvizin vetëvendosje e plasojnë në një nivel shumë të lartë, madje edhe në pozitat e para, gjë që po vrihet në teren, për shkak se përgjatë tubimeve të takime me qytetarë është e shpërfaqme që të gjithë po e përqafojnë tashmë konceptin e vetëvendosjes dhe po e duan një ndryshim të madh i cili duhet të ndodhë me datën 8 qershor. Dhe kjo po ndjehet dukshëm, po ndjehet edhe me tubimet e mëdha ku po shihet se ka një prezencë të jashtëzakonshme, por po ashtu edhe për kraja që na vijnë nga tereni, nga gjitha anët e Kosovës, po shihet që sondazhet mbase duhet të reflektojnë edhe për ditëshmërinë e cila po ndodh. Po këto që i përmendi Albin Kurti, që tha që PDK-s, shtetit do t'ja kthejmë Republikën e të tjerat, apo ashpërsohet gjuha e politikanëve? Jo, për lëvizin vetëvendosjen e kemi qenë gjithmonë konsistent në kritikën tonë, të tjerët janë ata që nuk janë as konsistente, as normativ në fakt, për shkak se unë dëgjova sot se lideri i LDK-s, Sisa Mustafa, kishte thënë se vetëvendosja është ajo që po e mban në pushtet Hashim Thaçi, ndërkohë që besoj edhe qytetarët e dinë tashmë që ishin ata që me marrveshjen e 2011-s i mundsuan vazhdimin e mandatit, i mundsuan krijimin e një gjykate speciale, i mundsuan marrveshjen me Serbinë dhe janë të tjerë që nuk janë konsistente as normativ. Zonë Demaku, çka po e veçon në fundin e fushatës së vetëvendosjes? Po e veçan një fuqizim i jashtëzakonshëm i lëvizjes, i qytetarëve të cilët po e ndjejnë të nevojshëm ndryshimin dhe po e ndjejnë të domosdoshme edhe fitoren e lëvizjes tonë. Në tubimet e sotme, subjekti juaj ka përmendur që fitoren e ka të sigurt, prej nga ky entuziazëm? Po, pikrisht entuziazmi i qytetarëve, përqafimi i qytetarëve për konceptin e lëvizjes vetëvendosje është ai që na bën të besojmë sepse se në fakt fitoria nuk është vetëm e mundshme, por është edhe e sigurt me datën 8 qershor. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.